Pra, ne jemi larguar Europës, Shqipëria nuk ka lidhje me Europën dhe nuk ka të bëjë se ata nuk duan, ata i kanë hapur dyert. Dakord. Po më fal tani. Mund të them se kaq nuk ka, jo ta përfundoj se duhet ndalem te samiti dhe te qendrimet zoti Krashi ju lutem. Për kaq sa that, lejoni vetëm një ndërhyrje zoti Krashi. Jo, jo të lutem duhet flas për samitin dhe qendrimin e zotit Rama. Për BE-n mund të flasim dhe nesër dhe pasnesër. Mirë, qendrimi referohen kujt qendrimi? Zotit Rama në samit dhe në mënyrë të vazhdueshme Bruna 10 vjet kryeminist shqiptar. Po të lutem qëndrojmë tek samiti sepse nuk kemi kohë. Samiti pra jam. Okej, po. Cili qendrim, cilat deklarata se zoti Rama dje ka folur pafund në çdo aktivitet që është mbajtur te sesioni, tek kurimi i Kolegjit të Evropës, tek konferenca për shtyp. Nëse më lejoni, do ju shpjegoj. Po. Mos më ndërhyni gjithkohës, ju lutem. Atëherë zoti Rama goditi alpin kurtin kryminisë. Sa koni nga unë për ndërhyrje, çfarë të them? Të lutem, ja po e bëm prap, po e bëm prap. Okej, okay. Dakor. Zoti Rama goditi për sëri alpin kurtin dhe tha problemet i kryon vetë Kosova. A i mërzit çdo javë partnerët tanë, kush e bëri sulmin Banjsk, alpin kurti apo Aleksandar Vučić? Kush e mori peng tre policët, alpin kurti apo Aleksandar Vučić? Kush është në kin? Kush po e vë këtë ndërkohë që samiti bëhet këtu? Sepse Rama goditi Albin Kurtin. Rama nuk tha një fjalë për Aleksandar Vučić. Nuk tha një fjalë të vetë me Bruna, e kritikoi për zin, ditën e zis, por jo për sulmin terrorist. Çfarë tregon që rezoluta e parlamentit nuk ka qenë vullnet i tij. Ka qenë imponuar se ka shkuar shumë larg. Ajo rezoluti kishte edhe dakordsinë e Partisë Demokratike.